Të nderuar qytetar dhe përfaqësues të medjave, dje në Prishtinë u zhvillua mbledhja e përbashkët e qeverisë së Maqedonisë së Veriut dhe e qeverisë së Kosovës, e cila konfirmoi fuqishëm përkushtimin ndaj marrëdhënieve të mira fqinësore, bashkëpunimit dhe partneritetit mes dy vendeve tona. Kjo mbledhje u mbajt në një atmosferë konstruktive dhe pozitive, duke sjell rezultate konkrete për qytetarët e të dyja vendeve. Në këtë kuadër, nënshkruam tre marrëveshje të rëndësishme bashkëpunimi. Arritja më domethënëse padyshim nga ky takim është funksionalizimi i pikave të përbashkëta kufitare Hani e Lezit Blac dhe Globoçic Jazhinc. Me këtë marrëveshje, pritjet e gjata dhe vështirësitë në këto pika kufitare do të mbarojnë. Kufit One Stop Shop do të lehtësojnë jetën e qytetarëve dhe do të forcojnë lidhjet mes dy vendeve tona vllazërore. Ky është një hap historik dhe një rezultat i prekshëm për të dyja shoqëritë tona. Gjithashtu, kemi nënshkruar marrëveshje që hapin rrugën për progres më të madh ekonomik dhe shoqëror. E para, memorandum për bashkëpunim në fushën e energjisë, i cili synon krijimin e politikave më të qëndrueshme dhe më të lëvërdishme, duke siguruar energji më të lirë për qytetarët dhe për bizneset. E dyta, marrëveshja për arsim me fokus në aftësimin profesional të rinjëve, sepse besojmë se investimi në dije është investim strategjik për të ardhmen e përbashkët. Qytetarë të nderuar, marrëdhëniet midis Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës po intensifikohen çdo ditë më shumë. Në vend të retorikave boshe të së kaluarës, qeveria aktuale dhe koalicioni vlen po i kthejnë premtimet në vepra konkrete të prekshme për qytetarët. Sa i përket reagimeve të opozitës lidhur me deklaratën e kryeministrit Albin Kurti për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, qëndrimi ynë është kristal i qartë. Kryeministri Kurti e ka thënë një të vërtetë, edhe pse kjo disave mund të duket e hidhur. Përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe mbetet një çështje e pazgjidhur për shkak të keshpërdorimit të saj nga politika e vjetër për motive të ngushta kriminale për më shumë se dy dekada me radhë. Përmes mashtrimeve dhe përhapjes së panikut, kinse rrezikohet gjuha shqipe, regjimi i vjetër po përpiqet të shmang përgjegjësinë për krimet dhe abuzimet e tyre. Por qytetarët nuk bien më pre e këtyre mashtrimeve. Koalicioni vlen angazhohet për zyrtarizimin e plot të gjuhës shqipe dhe heqjen e emërtimit poshtrues nga kushtetuta që e cilëson gjuhën shqipe si gjuha që e flasin 20% e popullsisë. Për ne, kjo çështje është çështje e drejtësisë dhe e dinjitetit kombëtar, të cilën do të adresojmë me vendosmëri. Ju faleminderit për vëmendjen.